15 vjet nga themelimi si forcë politike, LSI përballet pothuajse me të njëjtat sfida dhe kauza, deklaroi në konventin e partisë që drejton Monika Kryemadhi. Duke akuzuar Ramën në rilindjen se po shkatrojnë vendin, Kryemadhi gjeti rastin të shpalos platformën e zgjidhjes që ofron LSI-ja. Të çlirojmë ekonominë nga oligarkia, të japim frymë biznesit të vogël e të mesëm, të kthejmë besimin dhe të investojmë e të punsojmë për më shumë njerëz. Ne jemi të angazhuar dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë aspiratave tona për ulje taksash dhe dhënje frymë ekonomisë shqiptare. Jemi angazhuar për vendosjen e taksës shtet, të taksës shesht me 10%, të vëshën 0 për prodhimet bujësore, të vëshën 6% për produktet e shportës të cilat ju mundësojnë familjeve të varfra, që të kenë mundësi që të ushqejnë më shumë fëmijët e tyre. Në këtë 15 vjetor, Kryemadhi pati edhe një autokritik. Nuk nguroj të them që kemi dhe ne përgjegjësinë tonë. Pavarësisht se disa nga iniciativat tona kanë qenë të mira, jemi munduar të imponojmë, por nuk kemi mundur të përfaqësojmë qytetarët shqiptar ashtu siç duhet. LSI sipas Kryemadhit ka mision të çlirojë të majtën nga thundra e krimit, në një kohë që siç tha ajo, trëndafili i kuqit socialistëve është zëvendësuar me fjongën e zezë të korrupsionit të PPP-ve dhe degëzën e kanabisit si simbol i qeverisjes dhe krimit të bërë një. Pavarësisht këtyre akuzave, Kryemadhi shtrëngoi duart me gramozruçin në festën që u zhvillua pas konventës. Kryetarja e LSI-s pati një thirrje të veçantë për shqiptarët. Sot unë ju bëj thirrje së pari të gjithë anëtarëve të LSI-s, por e gjithë shqiptarëve të thjeshtë e të ndershëm, që ushqimet e tyre të përditshme mos t'i blejnë në qendrat e mëdha tregtare të oligarkëve, por në dyqanet e lagjeve të shqiptarëve të varfër, të cilët mezi po i mbijetojnë taksidarëve të Edi Ramës. Kryetarja e LSI-s sheh si sfidë rikthimin e shpresës tek shqiptarët për të nxjerrë vendin nga bataku ku e ka zhytur Edi Rama.